Mirëmbrëma, të nderuar teleshikues të Channel One, takojmë në intervistën e kësaj të premte, ku do të flasim kryesisht për gjithë debatin që po fokusohet tek paketa re fiskale dhe të buxheti i ri që qeveria Rama duhet të bëjë gati për vitin 2014. Për të folur për këtë çështje, kam kënaqësinë të kem sot të ftuar zotin Ilir Zhilla, kryetari i dhomave të tregtisë të gjithë Shqipërisë. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Faleminderit, mirë se u gjetëm. Zotë Zhilla, ta nisim me një panoramë se më mirë se ju që takoni në çdo moment jeni në kontakt me bizneset, nuk besoj se mund të di njëri tjetër se si dhe në çfarë situate ndodhet ekonomia shqiptare, sidomos në 3 muajt e fundit, dashmë tepër bizneset që eksportojnë apo importojnë mallra. Me situata është një situatë pas zgjedhore, ku ai entuziazmi i par i pas zgjedhjeve të 23 qershorit u pasua nga një veprim kredi pa kuptim nga ana e qeverisë dhe partive fituese që e dekurajoi pothuajse shoqërinë shqiptare duke vazhduar ende me kritika për ekonominë për gjitha duke harruar që tash janë kanë marrë pushtetin dhe pritën gjëra të tjera. Duhet veprojnë. Pra, të gjitha kritikat që janë zhvilluar gjatë fushatës elektorale dhe të gjitha programet që paraqiti mazhoranca që është në fuqi sot, këto u mbyllën me marrjen e qeverisës dhe të gjitha tyre votave mbështetëse. Pa, si me thënë, nuk e di me nga mungesa, eksperienca, po pa dashi, por i hoqi vetes një aset shumë të madh, që është, sepse në ekonomikë ka të bëj shumë morali. Ka të bëj morali shoqërisë, sepse me moralin e gjithë shoqërisë është lidhur pjesa konsumatore. Pjesa konsumatore është ajo që vë në lëvizje ekonominë. Dhe ky moment nuk e di përse u pati një krize, megjithatë duhet pra, të alarmi që qeveria dha për alarmin ekonomik alarmi duhet mbyllur në datën 23. Përse ishte ashtu siç pretendoshe ti dhe do të bësh ato siç pretendon Mazoranxha sot, atëherë ti morë këto vota. Dhe ke përgjegjësinë të sipër. Fakt qeveria ka pretenduar, qeveria e re ka pretenduar se ka gjetur arkën bosh. Është tjetër gjë. Atëherë ti ke ardhur për të mbushur. Por mos duhet të ndjesh të transmetosh optimizëm. Sidomos te biznesi. Sidomos ke biznes, ke gjithë shoqëria, sepse se gjithë shoqëria, makineria e biznesit vjet për makinerisë së shoqërisë, i qoftë se do të konsumoj, konsumatori, i qoftë se për i herë, me fjalë i frymëzuar shoqëria shqiptare nga një kofitore e mazhorancës, nga çfarë premtime, çfarë do të bëj, atëherë ajo patjetër do të fillojnë që pjesa me të ardhmë mesatare do vinin në vazhdim projektet e tyre, dikush për të blerë një shtëpi, dikush i frigoriferit, dikush i lavatrice, sepse do të kishin besim ke ardhmë, se njeriu shpenzon kur ka besim. Pra bizneset janë në krizë, nuk kanë shitur konsumatorët. Jo, nuk mund të thuash po ku u hum, për mua u hum një moment shumë atraktiv të cili nuk për cilin nuk ishe shpenzuar, por që pati koston e vet. Tash situata ku është sot biznesi është më tepër në pritje të një agjende të saktë në fushën ekonomike, e cila u ravizua para javën e fundit ku po dalin me fjallë ato draft programet i detë në lidhe me nivellin në i takte. Që prapë janë si hipoteza, se nuk dhjetë ende e qarë, zëtë Zhilla, ende nuk janë publikuar, po gjithë si dhjetë në sa. Duket si kur janë mbyllur ato gjerë, ka ngellë vetëm pjesa formale, kështu që të gjithë po presin që të, se qëfar do të bëhet, si do të bëhen e gjitha më radhë, dhe më duket se programi qeverisë në këtë fushë, po thuj se është i shpallur me fjetë. Me gjitha të zotë Zhilla, besoj e dinit, që sepse që në fushatën elektorale, kjo mazhorancë, Partia Socialiste, sepse Lëvizja Socialiste për Integrim për Hir të Zvërtetës nuk ka qenë dakord me taksën progresive, por ndoshta e detyruar nga fakti që qeverisim bashkë do t'i detyruar t'a pranoj. Pra, e dinit që kjo qeverisje, nëse do të vinte në pushtet, do të përdorte taksën progresive, apo jo? Ishit përgatitur, nuk u pa një reagimi fort faktës siç po shihet tani. Ky reagim ka qenë fort kur po bëhet fakti kryer. Reagimi nga organizatat e biznesit ka qenë edhe në atë kohë, edhe në takimet direkte që janë zhvilluar me
opozitën e tërshme dhe majorantën, kjo është me fjallë është mbrojtur me forcë që taksa progresive nuk gjende më shtetit ke biznesi. Por, në qo se do flasim pasaj, si numër votusës, biznesi shumë i vogël se qytetarët i kanë pjesën ndërmushte që japin... Nuk e thasht për kthyer në votë, këtë po gjithsesi... Që japin vota, pasaj është krejt normale në politikë, jo vetëm në Shqipëri, po ku do që gjithmonë, jo të gjitha gjërat ngelin ashtu si qëtuen në fillim, pra edhe gjërat saksonë, kur merë ekzekutivin direkt, edhe shoqërit, si të mos shoqërit e rajonit tonë, Shqipëri është mësuar të ketë firo, dhe të ketë edhe regullime në mbështetet të realiteteve direkte. Ajo që, pra, asiherë edhe para fushatës zgjedhjeve, kjo i është në mazhërinë të nishme, edhe të ashtë biznesi gjykon jo të drejtë këtë vendim për vendosin taksës progresive. Dhe argumenti kryesor i kësaj është se një situatë kur të gjithë e dim, edhe kjo mazhërinë po qeveri sot, ka thënë me të madhe për shkallën e lartë informalitetit, atëherë neve pritëshim që të zhvillohesh një luftë frontale kundër informalitetit. Pra të kishte një bazë... Po, pra të kishte një bazë. Se pari herë duhesh filluar me informalitetin, nëse në qofë se në një rrugë janë 30 ambjende shërbimesh, dhe nga këta 20 nuk paguajnë, vetëm 10 nuk paguajnë, edhe ngrihen taksat për sëri ata 10 që të paguajnë, nuk të paguajnë, dhe ata tjerët nuk po shohim në gjë që të kenë hyrë në rreshtë, nuk qëndron. Dhe kjo është argumenti kryesor dhe mendoj që është një argument shumë objektiv, që të zjerohet, si me thënë, baza e tatim paguzë, edhe pasaj në qofë se këto para në një logik tepër ekonomike, sepse biznesi në ndryshim nga qytetarët e kupton arsyen ekonomike, e di që ka një minimum, ka një maksimum me fjallët tolerancës, gjitha të ere, po, në qofë se do të pagujmë në gjithë, por, duke qënë se ende nuk është zhvilluar asë një ende nuk kemi shenja të zhduke të luftës kundur informalitetit, kjo e rëndon dhe janë shumë elemente që e mbështesin këtë. Qofë se të kemi 8 vjetë mrapa, ose qofë se të 12 vjetë mrapa, këto ndryshime në skemat e taksave kryesore nuk janë bërë për i herë. Për shumëll, taksa e shest nga mazhëranca e djathë është vendosën vitin 2008. Po, kështë 3 vjetë që kështë e marë për shtetin. Gjusme 2005, 2006, 2007, pra pasi u pa gjerat, e pa realitetin, dhe pasaj operoj. Pare, do ishe krejtë e natyrshme që edhe në qofë se do të vendosës, të ishe vendosë paktën në fillim në 2015. Në fakt në bëmë përshtypje, qëfar ndryshon 2014 nga 2015? 2014 nga 2015 ndryshon sepse administrata e re do të njifet me realitetin. Një, e dyta, 2014 shëndrohet në një luft kundër informalitetit dhe në qofë se buxhet i shtetit do plëtsohet me këta element, atë e skepse të ngresh taksë. Pra të mbetimi të gjeshta, në qëmë se gjeshta provohet... Zoti Rama, ku e bazon faktin që thot, taksa e gjeshta ka dështuar, dhe për planet dhe synime që ka kjo qeveri, taksa e gjeshta nuk i plotëson nevojat për të realizuar premtimet? Të gjykojmë për i qast që Zoti Rama ka drejt. Qërë do bëhet me këta 20% të tjerë që nuk pagojnë fare? Në qofë se ka dështuar taksa e shesë, ka dështuar në elementin që nuk është rritur baza e tati paguzë. Ose në vidin 2008-2009, buxheti pati i rreth shumë se 1 miliard shtesë të ardhësh, por kjo nuk u pasua më pëse me një rritje progresive gradualisht të tjere, atyre po. Për në qofë se këto para, dikush i paguan, dikush nuk paguan, atëherë nuk është skepse të vendosh. Mero njerë këture gjithë, paguajnë të gjithë isoj, dhe pasaj kalkuloj shifrën, nëse ke projekte shumë, dhe atëherë hajde të japim gjithë, sepse këtu do të shkojnë dhe shi. Sepse janë një sërë elementës, janë një sërë reformës që do të bëpë. Marim, si që po delë të shimet e drejtë, për shumë. Informaliteti shumë i madhë që egziston asistentë sociale.
informaliteti shumë I madh që ekziston në dhënien e statusit të invalidëve. Invaliditetit. Është pa shumë një informalitet në këtë fushë, janë mbi 120.000 invalidë. Në kohën e komunizmit, që njerëzit punoheshin në kushte të tmerrshme, dhe nuk ka qenë ky numri invalidësh. Pra, a kupton se çfarë po ndodh, pra po paguhen njerë, atëherë Nuk besoj se do jetë një abuzim kaq I madh sa ti krijojë. Është shumë I madh. Është shumë I madh dhe është frontal. Dhe shteti s'është në gjendje të kontrollojë atë pagesë që e bën. Atëherë dakord, apo ne këtu jemi dish. Po sa ton ekspert dhe në fakt është e vërtetë. Po ti jap një kudo që të pyesësh për shkakun. Në çdo komunë, majt apo e djath, së pari antar të këshillit të komunës ose të bashkisë, paguaj nga 2-3 veta në asistencë sociale, ka familjarët e vetë, e pasaj vjen lista e atyre që janë realisht për kjo është. Për kjo është realitetit është. Atëherë, përse të mos operohet në këtë segment, qitë kurse e më parat, por zgjidhja me thjesht është, ose kjo është njësoj si ke, se këtu jemi të gjithë konkret në problematikën që flasim, ke pagesat për energjisë elektrike. Nuk dilë dhe mirë cezi, Atëherë ndrem çmimin, po si të ndrem çmimin dashë, unë që paguaj përjetësisht dhe I tjetër që nuk paguan përjetësisht, unë duhet të paguaj akoma më shumë ai do të qëndrojë në vend. Por nëse do të paguajnë të gjithë, energjia elektrike s'ka nevojë të ndrej çmimi. Kjo logjikë është edhe ke mjaft element si në drejtim të bizneseve që nuk paguajnë të gjithë, ashtu edhe në drejtim të menaxhimit sa më korrekt dhe me eficiencë të fondeve të asistencës sociale apo të qytetarë me aftësi kuvizore e tjerë e tjerë. Taksa progresive, zoti Zhilla, e rritë informalitetin, dëshirën për evazion, bizneset do mundojnë të fshehin fitimet, do ulin pagat, deklaruara? Pa tjetër dhe bizneset është krejtë normale, që do të filloj të vrasin mendin për normalisës, do uli fitimin e ti. Pirueta, jo, nuk kemi një situatë që diskutohet fitimin. Jemi një situatë ekonomike që diskutohet ekzistenca. Mbjetese. Është ko tjetër, nuk është se jemi një... është kë një arsye më tepër që s'duhet bërë. Vendet që janë me një administratë perfekte, në drejtimet juridike, në aspektin moral të gjitha, dhe po ulin taksat. Çfarë, që t'i japin frymë biznesit. Se duhet të heqim atë konceptin që kemi për biznesit si njërës pasur, jo. Punojësi në orën 4, në orën 5 mas ditë e shkon shpise, nuk e vetë me të mëndim, aj sa mori. Kurse pronari rrisë e 4 orës. Ka hyrë në rrisë nga më të mëdhatë, aj më tepër që ne të gjithë jemi nërgjeshëm, nuk kemi pasur eksperiencë në këtë fursa, 20 vjetë kemi. Nuk kemi një shteta që fuqishëm sa të në japi donacione, nuk kemi një fjellë banka që krasot interesat që marim në kredit ke bankat, Shqiptarë dhe I kraso me qëfar interesës punojnë në biznesin në Europë edhe kuto. Pra, janë shumë element. Por, ajo që është, edhe që djetë, është si aksion, pra nuk është në I shkence madhe për të kuptuar, që në rrasin që unë do të paguaj taksa më shumë, atëherë personi për të korruptuar administratën do jetë akome me ma. Sepse në këtë rras, unë do të kursej shumë, më 50% më shumë, se që me të. Një nga arsyet, që u mendua që u vendos taksa është të ashtë më mirë të paguajnë gjithë nga 10%, se të paguajnë 1-3-20%, si shka qënë para 8 vjetë. Pra nej, biznesin ngre me shumë të drejtë, që të ullim përqindin e informalitetit, edhe pasaj të shkofim. Edhe pra nej, thashe pak në parë që me drejtë ju pëjtët, që të ishe pritur dhe 2014. Që edhe administrata ere që po e hynë gjithë e institucionet, ko laudoj vetë vetën. Ka laudoj vetë vetën me këtë skemë që është, sepse I bje, ka ndryshime thelpsore në administratë, dakord. Por, si do që tjetë, I mungon eksperiencë. E keni evidentuar e këtë zotë Zhilla në dite para të qeverisjes që ka mungesë eksperiencë? Është shkrejt normalet, është në qofë se dikush ka hymë për herët parë në sistemin të atimor. Do kone e vetë që ajtë të mësoj. Edhe taksa e sheshtë, 10% shumë e thjeshtë se kjo kalkulimi këtëve tjera gjithë me ratë pra janë. Ose
Tash I më kujtua edhe ajo shpreha këshilla që dha drejtora Golli nëse e keni vënë re shtyp para një muaj. Që nuk hajnë gjitha gjërat për një herë, fillohet me supë, me sallatë, pastaj edhe mbyllet e gjitha prart. Edhe kryerje shumë reformën e administratës, reformën këto I bie shumë veprime në të njëjtën kohë që dhe nga ana e logjistikës së brendshme të qeverisës të krijon vështirësira plus. Çfarë problemi më do të krijohet edhe biznesi? Pra do ketë një problem për sa I përket bizneseve që operojnë në fushën e eksporteve, pasur parasysh që ne operojmë më shumë me rajonin dhe vendet e rajonit në Mosgaboj kanë taksën e sheshtë, thotë Zhilla. Këtu janë dy elemente. Nëse do ngelim ke fusha e eksportit, kjo do të trishti kostot e biznesit. Pra do ne tashti jemi nga vendet e fundit për sa I përket konkurrencshmërisë. Si të gjithë si ekonomia dhe si biznes, me fjellë. Kjo do të arise akoma më shumë. Pra, përsa I për eksportit, do të ullet të fuqia konkuruse e ase pjese që eksportojmë neve sot. Për shumë, ngritja që u folë për që do të ullet shmi me nafta për bujësin. Ishe një nga premtimet kryesore. Problemi është ungrit me 200 lektesh. Akoma po bërë... Po bësin do shta do ketë në iskem tjetë, po gjithësit... Dhe I dashi nuk po shofim. Dhe I dashi nuk po shikojmë. Atere, si do të konkuroj fermeri jonë me parcelet e vogla, me që sa po pati frymëmarje, që këto 3-4 vjetë e fundit ka qenë në rritë gati 20% e eksporteve në fushën bujësis, për gjithë do vitë pra po mërë të vete, po hyndë në tregun rajonale e tjere, tak edhe kjo është një element tjetër. Përse përket, që të dëhymë krasimit me vendet e rajonit, që do investitori huaj, qëfar shef? Sa paguat në këte element, sa paguat në këte element, sa paguat në këte element? Në fakt dhe dhomat e huajat të tregtisë e kanë shprehur këtë lloj shqetësimi përsa I përket taksës progresive, janë shprehur kategorikisht kundër. Janë shumë organizata, pa një problem kanë. Është I njërti problem, pra bën shumë faktor që me I fjallë me të drejtë biznesi kërkon që të gjykohet më me urtësi këve prej që bëhet. Zotë Zhilla, nuk e di, a ka filluar qeveria të pak në dienin e medias nuk dihet një fakt I tillë të shlyej pak nga pak borxhet që I ka biznesit, duke pasur parasysh që mori një borë së fundit, miratuar me akt normativ? Masivisht, kjo ende nuk ka filluar, kuptot, së pas digasejës, së pas administratës, përse përket atyre borgjeve të vogles, dhe mos të shërbimit, ka filluar, po përse përket borgjeve që janë fushën e farmaceutikës, si në rrasën e nën Terezës, si në rrasën e investime në infrastrukturë, ende nuk ka filluar. Keni ndonjë sinjal? Sinjale ishte që FMN u pranua marveshja me FMN-ën se do në japi 200 milion euro borgjë. Të që të shofëm nëse do zbatohet se FMN-ën nuk ke ato institucione shumë ekspresë. Në praktika edhe... Normalisht, duhet bindet se s'mund të japi lekët... Jo, duhet bindet, për kanë dhe procedura shumë. Kryon dhe probleme fakti I vlerësimit që u bë nga... Kanë edhe procedura më djata. Për shkak të besu e shmëris më të ullët që Shqipëria jep të shmë, ndoshta dhe do jetë më? Edhe kjo ka lidhje me atë. Qofse do të shashë vetë vetën, I tjetë dhe besoj më kollaj, sësa kur të kritikojnë tjetë. Sësa ti që e thua. Që ka lidhje dhe me atë të parën. Edhe, sepse mundë si para në korikë dhe ablerësim në vetë dhe në I nivel më të lartë me fjellë po. Qa problemi kryon vonesa me bugjetin të këbiznesit? Dhe me thënë, dalje e bugjetit, sigurisht, ju s'keni lidhje ndoshta me bugjetin nëse nuk është parashikuar shlyrje e borgjit, por përsa I përket edhe paketës fiskale, nuk e ditë, paktën, egziston një skem e tilë që nëse nuk do të miratohet bugjeti brënda këti viti, do të operohet si pas ligjit me 1-12 e bugjetit pararës, së vitit 2012 që të thotë, zdo ketë larje borgjesh, shlyrje borgjesh, nuk do ketë investime, nuk do të ketë... Neve, përsej përket, me fjellë përsej përket blereve të ndryshme të vogla që bënë administrata e tjertë, kjo
me fjell skema me 1-12 funksionon sa të mbyllet bugjetin një janar. Kurse pika tjetër, a do të ketë apo jo investime me sa shofim do të jenë shumë të vogla se vitet e tjera dhe kjo nuk e regulon që u miratua bugjetin 10 apo në janar. Në si ka që të ketë, mirë do ishe që të mbyllesh bugjetin në nërë që administratat fillon të procedurat e tenderave që është në muajnë një narë, sepse kuptohet ato kanë problematikën e vetë, sepse duhet kuptuar gjithmonë që kur je do aftësi ekstra të ishë menager i një institucionit publik, sepse procedurat duke mos menageruar parat e tua janë shumë më të gjata, shumë më të ndërlikuara, se sa kur menagerom parat e tua, sepse nuk ke përgjegjësim për t'i dhënë llogari tjetër kujt. Është mirë që këto si procedurë të mbyllen sa më shpejt që buxheti dhe që administratat të fillojnë nga operimi. Zotë Zhilla, si kryetari i dhomave tregtisë së gjithë Shqipërisë, besoj edhe ju e bëni analizën e në fund të vitit 2013, a ka pasur përtej problemeve që sigurisht që kanë qenë, a ka pasur biznese që kanë shpallur falimentin? Që nga që në detyruar të shpallin falimentin që ofte dhe përshkak të? Problemi i falimentit është sa i problemi situatës ekonomike, po aqë edhe i problemi i kulturës ekonomike, që këtu ke neve ka munguar me i fjellë. Ka munguar si nga ana e vetë biznesit, dhe duke ndërlikuar, jo vetëm vetë vetën, po duke ndërlikuar dhe partnerët me cilët ke punuar ti. Se në, si me thënë, në një koncept pak ata vikë që është për turp të falimentosh. Jo, të mbyllësh dhe të kuptosh situatën reale ku je dhe të japësh fund, një të meri të gjithë pa fund, është një operim shumë i drejtë, sepse ti nuk, më fjerë, ti provove për një situatë atë saktuar dështove. Por, duhet marrësh një vendim për ta bërë këtë procedurë edhe për mbyllin e biznesit tatë, pasaj ti mund fillosh diçka krejt tjetër nga e para, sepse është një eksperiencë që nuk, me fjalë, edhe pësimi është kthyer një eksperiencë të madhe. Po kështu, edhe administrata nuk ka qenë këmbngulse në zbatimin e ligjit të falimentit. Kjo pra është procedura e falimentit ka qenë edhe çështje e mungesës së kulturës, e cila nuk është edhe ligji është implementuar shumë ngadalë. Edhe në një numër shumë të vogël. Mua më duket një veprim i drejtë që ka bërë administrata e tatimore, që ka filluar në bazë të dhënave faktike që ka parë mbi situatën financiare të buxhetit, të filloi dhe procedurën e falimentimit të mjaft të kompanive, sepse ka ndodhur dhe këto janë raste shumëta. Kur një kompani realisht e falimentume dhe ajo akoma vazhdonte, akoma porosiste me fjalë mallra, shërbime këtë tjerët dhe ka futur në, si më thënë, në krizën e vet edhe biznese që nuk kishin. Të tjera, sepse nuk i ka shkruar pagesë. Pra kjo është një nga ato dëmët më të mëdha që ka sjell mos kuptimi dhe mos operimi i procedurës së falimentimit. Tash po punohet edhe për rregullimet në kuadrin ligjin falimentimit, sepse implementimi që ka filluar vitin e fundit ka nxjerr problematikën e vetë që është diçka krejt normale. Por që është për të përshëndetur veprimi i administratës që po operon në këtë fushë. Ka kryer probleme për vitin, do më keni pasur juve shqetësime nga biznesi në rastin e fshirjes të gjithë databazit të tatim paguzve? Është hapur një debat, ka nisur një çështje. Ajo është hapur, por tashi nuk dihet se bizneset nuk gjejnë hyn dhe nuk gjejnë detyrimet që kanë shlyer dhe detyrimet që duhet shlyejnë. Gjykojmë se ajo duhet të tej kalohet, për sa i përket se si kanë ndosë çështje e institucioneve shtetërore që ta zgjidhin këtë punë, por kishe filluar një praktikë shumë e mirë nëpërmjet komunikimit online nga ana e bizneseve dhe drejtorisë statimore dhe gradualisht kjo eksperiencë po konsolidohesh dhe ishte një lehtësim shumë e madhe. Zotë Zhilla, si e parashikoni 2014-ën si vit ekonomik? Ka shumë zëra thon deri te recesioni, krizë.
Tash mbaret un gjykoj se mbaret se sa shpejt do të operoj dhe sa me urtësi do të operoj qeveria në reformat e veta në fushën e ekonomisë. Dhe gjykoj se qeveria është shumë e rëndësishme që ti shofi me kujdes dhe ti mbështesi, si më thënë, ekstra, mjaft kontrata që janë gjetur të gatshme. Për shembull, kemi një kontrat që është në implementim total, hidrocentrali i Devollit, në shtatë kraft, i cili ka kryer të gjithë procedurat e tenderave, dhe është shumë, janë, mund të, me fjallin qëfës do të ndimohet kompani dhe në kontraktor dhe kësaj kompani e në mjaft procedurë, me fjallin nuk do ju nëzirën pengesë nga administrata lokale apo qoftë dhe jo. Parciale mund të shpenzojnë deri në 200 milion euro vitin që vjen. Pra do klasë vetëm me këtë projekt. Ose qoftë se do të marim rrugën në autostradën Tiran-Elbasan. Aty ka ngelur ende 120 milion dolar për të implementuar. Parat janë aty, ritmet kanë nuk e ditë cilat janë arsye përse kanë në këto ritmet, por qofse do të dinamizohet edhe rruga do të mbaroj, por dhe këto parat do të kthehen në një aset me fjalë. Sepse konkretisht nga rreth 120 milion rreth 35 milion janë taksa direkte që vijnë shtetit. Dhe rreth 60 milion të tjera janë që do të shkojnë për blerjen e hekurit, çimentos, karburantit, për transportin që do të përfitojnë në jep një frymarrje dhe biznesit. Atje po kështu janë edhe disa projekte të tjera për hidrocentrale rreth 100 mega, siç është një i fanit. Pra, është shumë e rëndësishme që të mos paragjykohen këto projekte, por sa më shpejt të krijohet sepse mund të gjenerojnë se janë të gatshme me fjet. Çfarë do miliardash mund të vinë, mund të duam 5 vjet për të implementuar. Kurse këto janë në fazën e implementimit direkt, edhe duan parë me përparësi nga ana e qeverisë që të mbështetet në procedurat e ndryshme që të kryen një, si më thënë, një dinamizim të ekonomisë. Nuk janë projektet vogla, janë projektet mëdha, po kështu kemi dhe projektin e TAP-it, që besojmë se nga 6 milionë i dyti i vitit tjetër, edhe ajo është në i fazë implementuese, që është gjithaj projekti madh që pa tjetër do të kryej. Pra, unë do të shifshë mjaft kontrata që janë gjetur në fazën e implementimit, duhet lënë të vazhdojnë. Jo vetëm duhet lënë, po duhet stimuluar në procedura, parat janë aty. Atëherë, në kuptimin e mirë, të bëhet edhe presion për të edhe ato vetë të operojnë sa më shpejt për të dinamizuar situatën ekonomike. Zotë Zhilla, unë i falenderoj shumë, me sa duket është e pamundur që jo vetëm biznesi vendas, por dhe dhomat e huaja që operojnë në Shqipëri ta bindin qeverinë e re për të tërhequr nga taksa progresive, me sa duket ajo do të implementohet dhe nuk kam asnjë shans për kthim mbrapa. Uroj që ta keni sa më të lehtë ju të biznesit. Kur e kam më të lehtë biznesi, ka dhe shoqëria, ka dhe qeveria punën të pasoj. Sigurisht. Shpresojmë që të gjërat të shkojnë mirë. Ju falenderoj shumë që ishit sot në studio. Të nderuar teleshikues, kisha kënaqësinë të kisha sonte të ftuar zotin Ilir Zhilla, kryetari i dhomave të tregtisë të gjithë Shqipërisë, nga unat e mirë do të shihemi sërish të hënën.